do të gjesh nga mineralet e tokës, që kur ti pastrojsh, vetëm çka shkëlqej. Të duket se nuk është i pastërt, po kur të marrësh me e pastru, o çfarë shkëlqimi merr, o çfarë bukurie merr. Të këtill janë edhe njerëzit. Kur të marrësh me i pastru, me i mësu, me i udhon njohuri të pastërta, kur të fillosh me e praktiku, të zhveshësh nga ato të paqenurat, të pakëndshmet, jo të mirat, o ti për çdo ditë shkëlqen. Dhe për këtë arsye, i shohim fytyrat e muslimanëve dhe muslimaneve që janë praktikantë të dinit Zotit me hakikat, jo falc. Për çdo ditë ju shkëlqen. Nurin e xhenetit e bin në tokë. Për këse musliman 33-a ka nevoj umejtë ynë dhe popli ju një dashur. Të dashurit e min, do të gjesh nga mineralet të buta dhe të mira. Kështu duhet jetë edhe njeriu, i but dhe i mirë. Dhe Zatën nuk mund është me u cilësu edhe besimtari i Zotit, edhe i vrasht, edhe arrogant. Nuk ka mundësi me u cilësuën. Nuk ka mundësi me u cilësu edhe besimtari i Zotit, edhe jo i mirë, jo dashamirës, jo progresiv, jo njeri me vlera. Nuk ka mundësi, të dashurit e mi. Dhe Zatën këta të cilët dhe ata të cilët po pretendojnë se janë të mirë, e ma shumë po shkatrojnë se sa po ndërtojnë, të tjerët po i kthejnë kamerat nga këta. Unë i përësis, edhe këta që po i kthejnë kamerat nga këta, këtheni kamerat nga njerëzit e mirë, nga muslimanët e ndershëm, nga muslimanët me virtyte, nga muslimanët që nuk e kanë fejën interes. Këthene kamerën nga këta njerëz, se janë të shumët, po edhe ju, këthenu nga e mira, këthenu se jeni bon pik, reference për armisht e islamit, mos i shërbeni djallit, mos i shërbeni djallit, mos i mbytni, mos i mbytni luanët e juj, se për Zotin e lumë, kanë me ju ngronë qenë të armiqve të juj. Kështu është regulli në islam, të dashurit e me vlëzër dhe ju motra. Do të gjeni nga mineralet që ndryshojnë ngjyrën si pas ambientit. Çuditërisht, një lloj mineralet e ndryshojnë ngjyrën në bazë të ambientit. O, besim drejt, po kemi edhe nga njerëzit të që në bazë të ambientit, ata po përshtaten.